Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit e Zotit qofshin mbi të gjithë ju. Teleshikues të nderuar, mirë se vini në emisionin Shkëndija të Udhëzimit. Emision ki të cilin edhe këtë vit Muftinia e Bashkisë Fetare Islame në Augustivar në bashkëpunim me TV Globin e inqizon për çdo ditë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, i cili emision do të emitohet çdo natë në kohën më të vlefshme të muajit të bekuar të Ramazanit, në kohën iftarit, dhe i njëjti emision do të emitohet çdo natë në kohën para sifirit. Emisioni Shkëndija të Udhëzimit është një emision debativ ku për çdo ditë gjatë këtij muaji të bekuar do të bisedojmë me hoxhullar të njohur të rrethit të Augustivarit për tema të rëndësishme islame, prej të cilave padyshim se të gjithë ne kemi dobi dhe do të mësojmë diçka prej tyre. Të rishikues të nderuar, sonde jemi në prag të muajit të bekuar të Ramazanit, muaj ki të cilën Allahu Xhaleshanu e veçoj nga muaj të tjerë me dobi dhe shpërblime të mëdhaja. Për të biseduar më tepër rreth rëndësisë, vlerës dhe dobive të këtij muaj të bekuar, ne sonde në emisionin ton kemi ftuar profesorin e nderuar Hafiz Shakir Efendi Fetahun, muftin e muftinisë së Bashkisë së Fesë Islame në Augustivar. Muftin e nderuar, mirë se vjeni në emisionin Shkëndija të Udhëzimit. Si ju gjetëm? Ne pikëspari, pasi jemi në prag të këtij muaj të bekuar të Ramazanit, muaj për të cilën Allahu Xhaleshanu na ka fal shumë mirësi, prandaj në fillim çka mund na thuani ju, pasi jemi në prag të këtij muaji të bekuar, si e përjetoni këtë ditë të parë të muajit të bekuar të Ramazanit? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أنزل القرآن ليكون شفاء وهدى للعالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين سپاري مليوني që të shprehi për shëndetjet e mia të gjithë pjesëtarëve të islamit dhe të teleshikuesve me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatita Allahut qofshin mbi të gjithë ju. Vërtet sot kemi kënaqësi të veçantë. Ndihemi shumë të lumtur, shumë të gëzuar që e presim muajin e shenjtë të Ramazanit të bekuar. Gëzimi është i madh sepse pas plot 11 muajve tani do të fillojmë ditët e muajit të Ramazanit, ditë këto të cilat janë nën shikimin e fuqishëm të Allahut, fuqi plot me legëve të tij. Shikim ky që përcjell vetdijen e lartë të pjesëtarëve të islamit, të muslimanëve, të cilët me kënaqësinë më të madhe do t'i kryjnë obligimet e muajit të Ramazanit të bekuar dhe në këtë mënyrë do të shprehin krenarinë e tyre që në përpikshmëri realizojnë obligimet e islamit, porosit e Muhammedit alayhi salatu wassalam, dhe në këtë mënyrë do të shprehin paluhatshmërinë e tyre ndaj besimit dhe fesë që i takojnë. Profesor i nderuar, a mund na thuani se cilët janë qëllimet e agjërimit të Ramazanit, pasi Allahu Xhaleshanu për çdo obligim që na ka bërë për detyr, në të ka edhe urtësi dhe dobi të shumta. Çka mund na thuani rreth qëllimit të agjërimit? Padyshim, muaj Ramazanit është muaj më i dalluar i vitit. Vetë fakti që muaj Ramazanit përmendet në Kur'anin famlar dhe
Allahu fuqiplot i jep një rëndësi të veçantë duke e përmendur me emrin muaj i Ramazanit, Shehru Ramadan, tregon për dallimin dhe vlerën e lartë që ka muaj i Ramazanit të bekuar. Ramazani është i dalluar nga të gjithë muaj tjirë nga fakti se në këtë muaj filloi të zbret Kurani famlar, respektivisht ajetet e para të ti, në të cilët Allahu fuqiplot e shtron imperativin e ti tek të gjithë njerëzit, si një imperativ ky që thret njeriu dhe njerëzimin në të vështruarit e gjithçka që ka krijuar Allahu fuqiplot, në ngritjen e njeriu në nivelin e lartë nëpërmes dijes, dhe mu për këtë në këtë muaj pra zbriti imperativi i shenjtë lexom pso studio në emrin e Zotit tënd që krijoi gjithçka. Me këtë Allahu fuqiplot themeloi apo parashtroi shtyllën kryesore e të menduarit njerëzor rreth krijuesit, rreth krijimtarisë Allahut fuqiplot, rreth njeriu dhe botën që rrethon. Me imperativin e shenjtë mbi leximin, studimin që zbriti pra në muajin e shenjtë të Ramazanit Sherifit, Allahu fuqiplot tregoi metodën më të fuqishme për ta kuptuar fuqinë të madhe të Zot, pra ekzistencën e Allahut fuqiplot, nëpërmes krijimtarisë së tij, nëpërmes ligjeve të tij, nëpërmes krijesave, zakoneve, harmonisë që e ka krijuar i madhi Zot në të gjitha sferat e zhvillimeve, qoftë të botës njerëzore, botës së gjallë, botës së insekteve, kafshëve, kosmosit, qiejve, trupave qiellore e kështu me radh. Mu për këtë dietarët islam, pra muajin e Ramazanit, e quajnë edhe muaj i dijes, muaj i shkencës, muaj i ngritjes së lartë të njeriu në sferat shkencore, muaj i meditimit, muaj i mendimit, muaj i analizave, muaj i studimeve, muaj i vrojtimit e kështu me radh. Rëndësia e dytë e muajit të Ramazanit që e dallon nga muaj tjerë është edhe obligueshmëria që vjen nga Allahu fuqiplot si detyre domosdoshme që ditët e këtij muaji të agjerohen nga të gjithë ata të cilët i besojnë Allahut fuqiplot dhe porosive të ti. Mu për këtë në Kur'anin famlar, Allahu fuqiplot thot, Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim, Ja ejuhelledhina amanu, kutiba alejkumu s'jamu, kama kutiba alelledhina min kablikum, leallekum të tëkun. O ju që keni besuar, e keni detyr të domosdoshme agjërimin, ashtu si që e kishin detyr edhe ata që ishin para jush, me qëllim apo ndoshta do të jeni të devotshëm, me qëllim që të arrini shkallën më të lartë pra të devotshmërisë. Agjërimi i muajit të Ramazanit është pra obligim i domosdoshëm për çdo një besimtar dhe besimtar që është i aftë mentalisht dhe fizikisht, edhe atë duke filluar prej para agimit e deri në perëndim të diellit, edhe atë duke u larguar nga haja dhe pija
veprat e këqija dhe marrëdhëniet seksuale. Agjërimi i muajit të Ramazanit, qëllimin kryesor e ka të tregoj njeriu besnikrin e tij ndaj krijuesit, besimin e paluhatshëm që ka ndaj të madhit Zot, gatishmërinë e tij për t'i realizuar në praktik të gjitha obligimet që i vinë nga Allahu fuqiplot, sepse njeriu plot 11 muaj flet mbi besimin që ka, mbi Kur'anin famlar, mbi detyrat që i ka ndaj të madhit Zot. Ndërsa gjatë muajit të Ramazanit, njeriu gjithë atë që e ka në mendjen e tij, në zemrën e tij, në përmes agjerimit arrin të vërtetoj në praktik se i është përkushtuar dhe i është nënshtruar të madhit Zot me të gjithë fuqin e ti, me trup e me shpirt, me mendje e vetdije, me dëshirë dhe në mënyrë të paluhatshëm i qëndron besnik porosisë Allahut fuqiplot. Mund nga ky përkushtim i thellë dhe i fuqishëm i njeriut ndaj detyrave që ja obligon Allahu fuqiplot, e arrin atë që Allahu xhelleshanuhu e thot në përmes fjalëve të tij, apo siç i themi në terminologjinë e hadithit, në përmes hadithit kudësi, ku Allahu fuqiplot për njeriun i cili në këtë mënyrë kryen obligimin e agjërimit dhe obligimet tjera, thot kullu amel ibn Adem lahu illa saum, çdo një bi i Ademit alayhi salam, apo çdo një njeri besimtar, çdo punë që e bën për veten e tij, përveç agjërimit. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, agjërimi është i imi, pra agjërimi bëhet vetëm për mua dhe unë shpërblej për agjërimin që e bën njeriu. Unë jap shpërblime për atë që ai agjëron. Në këtë fjalë të madhit Zot shifet se nuk ka numër të shpërblimeve, nuk përcaktohet numri matematikor i shpërblimeve të agjëruesit, sepse agjërimi nuk ka numër. Agjërimi bëhet vetëm për Allahun fuqiplot dhe ai di se sa do ta shpërblej njeriu për agjërimin që e bën vetëm në emër të Allahut. Ne do të bisedojmë më vonë për urtësitë dhe dobitë e agjërimit të muajit të Ramazanit, që janë të panumërta, janë të pallogaritshme. Mirpo, diçka duhet të dimë ne të gjithë, se njeriu agjëron vetëm nga shkaku, do me thënë shkaku më i madh që njeriu agjeron është të tipër ulet Allahut dhe të krye në praktik obligimin që ja ka dhënë i madhi Zot. Pra njeriu agjeron vetëm se ka besim tek i madhi Zot, agjeron vetëm që të arrijë kënaqësinë e Allahut fuqiplot, agjeron që të forcoj lidhshmërinë me krijuesin e tij dhe në këtë mënyrë të bëhet i paluhatshëm në jetën e tij, pa marrë parasysh rrjedhat që i përjeton gjatë ditëve, viteve që i jeton në këtë botë. Nga kjo që sqarua ju mufti i nderuar, mund të themi se agjërimi është edhe një nga ibadetet që tregon sinqeritetin e njeriut, pasi në këtë ibadet njeriu nuk mund të bëje si e faqe apo diçka tjetër, por e bën vetëm për hir të Allahu xhaleshanu, pasi ka të bëje njeri dhe Zot. Inshallah Allahu xhaleshanu na mundson ti përfitojmë këto bindje dhe të arrijmë qëllimin e këtij ibadetit. Çka mund na thuani për qëllimin dhe vlerën e agjërimit? Ka njerëz të cilët e krijnë këtë urdhër të Allahu xhaleshanu, por ka njerëz të cilët edhe nuk ja dinë bash vlerën e këtij urdhrit të
Allahu Gjeleshanu qëllimi të agjerimit? Çdo një obligim që parashëh i madhi Zot në Kur'anin famlar, apo mund të themi çdo obligim që parashtron Islami për pjesëtarët e tij, ka dobi të panumërta. Nga ato rrjedhin urtësi të ndryshme, vlera të ndryshme që kanë të bëjnë me formimin e personalitetit të shëndosh në jetën e tij në përgjithësi. Pastaj kanë të bëjnë me formimin e familjeve të shëndosha, e kjo do të thot individ dhe personalitet i shëndosh formon familje të shëndosh dhe familja e shëndosh formon bashkësin apo shoqërin e shëndosh. Urtësit e agjerimit të muajit të Ramazanit janë vërtet të panumërta. Sa do që njeriu të flasë mbi këta urtësi apo dobi të agjerimit të muajit të Ramazanit, është e pamundur t'i përshkruaj të gjitha ato, sepse fjala dhe të menduarit e njeriut gjithmonë janë të paaftë për të shprehur gjithë ate që dëshiron Allahu fuqiplot në përmes obligimeve të domosdoshme të ti. Një ndër vlerat më të larta të agjerimit të muajit të Ramazanit është kultivimi i vlerave të sinqeritetit tek njeriu në përgjithësi. Pse e themi kultivimi i sinqeritetit? E themi për arsye se agjerimi është një lidhje në mes Zotit dhe njeriut. Dhe rreth agjerimit din vetëm krijuesi i tij dhe ai që e kryen agjerimin, pra njeriu. Do me thënë, agjerimi nuk bëhet nga ndonjë imperativ i ndonjë krijese. Nuk bëhet me qëllim që ta shohin njerëzit. Nuk bëhet për ndonjë mendje madhësi. Nuk bëhet për ndonjë interes të kësaj bote. Ai bëhet vetëm pse Allahu fuqiplot ka urdhëruar. Dhe mu për këtë, kjo lidhje në mes Zotit dhe njeriut gjatë agjërimit kultivon sinqeritetin, që është një vlerë që bëhet drejt për së drejti në mes Zotit dhe njeriut. Dhe mu për këtë, njeriu në këto momentet e agjërimit ai mësohet që të jetë i sinqert gjatë jetës së tij në praktikën e jetës ku ai jeton, që të kultivoj vlera të sinqerta, që veprat e ty mos të jenë për sy e faqë, mos të jenë për ndonjë interes të kësaj bote, por të jenë në shërbim të njeriut, bashkësis, familjes e kështu me radhë. Urtësia tjetër është çështja e durimit, që themi ne sabrit. Është më së vërtet se njeriu kur agjeron ndjen knaqësi sepse kryen urdhrin e Allahut fuqiplot, por është realitet se njeriu gjatë agjerimit has në pengesa të ndryshme, has në shijimin e etjes, në përjetimin e uris, dy momente që organizmi i njeriu i kërkon në mënyrë të patjetërsueshme. Njeriu në këto momente kalitet, forcon trupin e tij, personalitetin e tij. Në këto momente të etjes dhe uris, njeriu duhet të jetë i fortë dhe të formojë një kontroll ndaj kërkesave të materies. Dhe në këtë mënyrë kur njeriu arrin ta kontrollojë epshin, emocionin e etjes dhe uris, ai e kalit organizmin e tij, trupin e tij, duke i dhënë durim, dhe nëpërmes durimit arrin ti të i kaloj pengesat e uris dhe etjes. Dhe durimi për hir të Allahut fuqiplot është innema yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Allahu xhalla shanuhu, njerëzit të cilët durojnë bëhen të durueshëm
për hirë të Allahut fuqiplot, juve fesabirun, i nagradon ata, i shpërblen ata, begajri hisab, pa kufi. Do me thënë, njeriu që për hirë të Allahut fuqiplot, e kryen një punë në mënyrë të paluhatshme, ai në vetvetin e tij formon ndjenjat e durimit dhe ai kalitet që edhe gjatë jetës së tij, pa marrë parasysh momentin, rastin, situatën, të jetë i gatshëm që të jetë i durueshëm ndaj sfidave që ja paraqet jeta. I durueshëm don të thotë edhe njeriu në kur kalitet në vepra të mira, sepse veprat e mira kërkojnë një aktivizim të gjitha potencialeve mendore, shpirtërore, për t'i tejkaluar ata drejt të qëllimit ku duhet të arrijë, për ta kryer një punë të mirë apo t'i themi një aksion në shërbim të së mirës. Njeriu gjatë agjërimit formon dhe kultivon në vetvetin e tij edhe ndjenja të humanitetit dhe solidaritetit, sepse gjatë agjërimit njeriu përjeton dhimbjen e etjes dhe uris, dhe kur e përjeton ndjenjen e etjes dhe uris, ai me trupin dhe shpirtin e tij e kupton çka do të thotë skamja, çka do të thotë varfëria, çka do të thotë uria, çka do të thotë etja, dhe prej atij momenti i lindin ndjenjat e solidaritetit për ata që kanë uri në jetën e tyre, për ata që kanë skamje dhe varfëri. Dhe mu për këtë shkak në momentin kur njeriu agjeron, me njëherë e kupton se duhet atë begati që ja ka dhënë i madhi Zot në këtë botë ta ndaj edhe me atë i cili nuk e ka, i cili nuk ka fuqi ta ketë. Dhe mu për këtë njeriu bëhet shumë solidar. Hazreti Jusufin kur e kanë pyet pse rrin i unët dhe i etur kurse është udhëheqës i ekonomisë së Egjiptit të atëhershëm, ai ka thënë fjalën e tij të famshme: përjetoj urinë edhe pse kam, me qëllim që të mos e haroj atë që nuk ka, atë që ka etje, e kështu me radhë. Agjërimi i muajit të Ramazanit është një, ti themi, një protest kundër pabarazisë njerëzore që përjeton sot bota. Kur sot ekziston varfëri e madhe në botë, kur sot vdesin me mijë, miliona e miliona njerëz vetëm nga skamja dhe nga varfëria, agjërimi i muslimanit dhe i muslimanëve është një protest kundër të gjithë atyre që mbajnë monopol në pasurinë që e ka dhënë Zoti, duke e shfrytzuar vetëm për interesat e veta dhe duke mos patur fije kujdesi për botën tjetër e cila nuk ka. Pra agjërimi i besimtarit është apel i të gjithë botës që të zhduk varfrin, që të jetë në shërbim të varfurit, që të jetë në shërbim të skamnorve, të atyre të cilët përjetojnë etjen dhe urin. Pra ky dimenzion, aqë sa është fetar, aqë është edhe bashkëkohor, aqë është edhe i domosdoshëm për kohën në të cilën ne jetojmë. Pra agjerimi i muajit të Ramazanit, përveç që lidh besimtarin fuqishëm me të madhen Zot, pra përfiton edhe vlerat të ndryshme të cilat nuk ka fuqi njeriu t'i llogarit me matematikën e tij dhe me të menduarit e tij. Pra agjerimi i muajit të Ramazanit padyshim bëhet vetëm në emër të Zotit, por agjerimi i muajit të Ramazanit, si çdo obligim tjetër, është i dhënë njeriut që njeriut të formohet si personalitet i shëndosh, pastaj të formoj familje të shëndosh dhe të formoj shoqëri të shëndosh. Dhe kur themi ne se obligimi fetar i agjërimit është shumë i dobishëm, e kuptojmë dobinë e tij që ka për mendjen e njeriut, që ka për shpirtin e njeriut dhe që ka edhe për vetë anën fizike të njeriut. Këtë e vërtetojnë edhe shkencat natyrore, pra
të menduarit bashkohor e kanë analizuar agjerimin e muajit të Ramazanit dhe konstatojnë se agjerimi është shumë i dobishëm edhe për shpirtin e njeriut, edhe për sferën morale të njeriut, por në veçanti është i dobishëm edhe për shëndetin e trupit të njeriut. Mufti i nderuar, ju me të vërtet dhatë një sqarim shumë të gjerë dhe shumë të qartë rreth rëndësisë dhe qëllimit të agjerimit të muajit të Ramazanit, edhe pse për fat të keq ka njerëz të cilët mendojnë se janë të obliguar që brenda ditës të qëndrojnë vetëm pa haje dhe pa pije dhe duke mos menduar më tepër se cila është qëllimi, dhe ju neve dhe teleshikuesve tanë me të vërtet dhatë një sqarim shumë të gjerë që ato ta kuptojnë me të vërtet vlerën dhe qëllimin. Si edhe përmendet ju se të mirat e agjerimit të muajit të Ramazanit ne nuk mund t'i përmendim me numra, ato janë shumë të mëdha dhe inshallah Allahu xhaleshanu në këtë muaj të bekuar na mundson të përfitojmë nga gjitha këto mirësi të këtij muaji. Pasi jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, muftinia gustivarit është një nga muftinit që ka gjatë tërë vitit aktivitete të ndryshme. Dhe me siguri në këtë muaj të bekuar, muftinia e gustivarit ka bërë përgatitje të ndryshme për aktivitete që do t'i zhvillojnë brenda muftinisë së gustivarit. A mund na thuani cilët janë veçuritë apo rrisitë e këtij viti në aktivitetet tuaja? Muaji i Ramazanit na vjen si një musafir me begati të panumërta, me krejta të mirat, të cilët janë në shërbim të njerëzit. Me qëllim që t'i arrijmë të gjitha të mirat që ofron muaji i Ramazanit, ne kemi bërë përgatitje të fuqishme institucionale, edhe pse ne gjithë tërë vitit jemi aktiv në sferat e të kuptuarit të Islamit, për muajin e Ramazanit në mënyrë të posaçme kemi përgatitur program të veçantë i cili është një regulativ se çfarë aktivitetesh do të kemi. Unë mendoj se shkurt ta them, mos marrim shumë kohë, do të kemi aktivitete të nduar ndurta, duke filluar prej përgatitjeve të objekteve fetare, pastaj ligjëratave të ndryshme që do të marrin nëpër objektet fetare nëpër xhamin, pastaj një aktivitet të veçantë do ta kemi nëpërmes mjeteve të informimit, me ligjërata të nduar ndurta nga teolog të ndryshëm, imam, muderis, vajze, kështu me radhë, ku do të mundohemi të shpjegojmë vlerën e islamit, vlerën e agjerimit të muajit të Ramazanit, vlerët shpirtërore të islamit e kështu me radhë. Në veçanti, do t'i japim rëndësi edhe gjinisë femërore, ku teologët tona, respektivisht profesoreshat e shkollës së mesme islame, medreseja Isabeu në Gostivar, në bashkë me nxënësit e tyre, do të kenë programe të lloj-llojshme për të gjitha pjestaret e fesë islam dhe do të vizitojnë të gjitha xhamit me ligjërata të ndryshme, me vlude, ilahije, shpjegime të lloj-llojshme e kështu me radhë. Do me thanë, aktivitetet tona do t'jenë edhe vizitat e ndryshme që do t'i bëjmë jashtë muftinin së gostivarë, si dhe vizitat që do t'na bëhen nga muftinit tjera, si dhe nga bashkësia islame në Republikën e Macedonisë. Mbetet t'i shohim aktivitetet e ndryshme, me aktivitetet do t'mundohemi që besimtari ta ketë sa më të qartë islamin, parimet e islamit dhe agjerimin e muajit të Ramazanit, si dhe gjithë ajo që i ofrohet gjatë muajit të Ramazanit, siç është agjerimi i muajit të Ramazanit, leximi i Kur'anit famlat, ibadetet e ndryshme, lutjet që duhet t'i bëj besimtari në këto momente, si dhe rasti i madh që besimtari vërtet të jetë ai që do ta përfitoj faljen e Allahut fuqiplot, sepse i madhe Zot në këto ditë të bekuara i drejtohet besimtarit duke i dhënë, i dha se eleke i badi anni fe inni karib, kur të më kërkoj dikush prej robërve të mi, le ta di dhe le t'jenë sigurt se ne jemi shumë afër ti. U gjibu da'vet e da'i i dha da'ani, ne do t'i përgjigjemi
lutësi apo çdo në lutje që do të na bëjnë robrit e mi, respektivisht kur do të na drejtohet njeriu me lutje. Pra, agjerimi i muajit të Ramazanit është një rast i veçantë ku njeriu vërtet mund të ta fitoj faljen e Allahut fuqiplot, knaçsinë e Allahut fuqiplot, knaçsinë e melekëve dhe në këtë mënyrë të jetë një besimtar krenar, një besimtar që me sukses i kryen të gjitha obligimet që i kanë ndaj të madhit Zot dhe me këtë aftësohet që t'i kryej edhe obligimet që ja jep koha, që ja jep populli i tij dhe bashkësia ku jeton dhe më gjerë. Inshallah Gjeleshanu a mundëson që ti krijeni dhe ti realizoni gjitha këto aktivitetet të cilat ti keni para par edhe këtë vit ashtu si që e keni dëshmuar me aktivitetet tuaja edhe gjatë viteve të kaluara. Mufti nderuar, pas ju përmendët në fillim se sonde jemi në pritje të një misafirit të madh, një misafirit të nderuar, një misafiri i cili na ka munguar mrenda një vitit, cila është porosia juaj për besimtarët tonë gjatë këti muaj të bekuar. Unë me sinceritetin më të madh, në emër të gjithë ulemave islam, në emër të institucionit të muftinisë bashkisë fetare islame të Gostivajit, ju drejtohem të gjithë besimtarve me një urim të sinqertë që muajin e Ramazanit ta kalojnë me vetdije të lartë, me iman të paluhatshëm, me lidhje të fuqishme me Allahun fuqiplot, me aktivitete dhe ibadete të ndorë ndorëta, duke e shfrytzuar gjithë atë që jep muaji Ramazanit për pjesëtarët e Islamit. Unë ju drejtohem edhe atyre që eventualisht nuk e agjerojnë muajin e Ramazanit, të kenë kujdes dhe të jenë të vetëdijshëm se bën një shkelje shumë të madhe ndaj rrugës dhe imperativit të Allahut fuqiplot për të agjeruar. Por do të kisha apeluar, nëse dikush vërtet nuk e ka ndërmend të agjeroj, të ketë kujdes dhe respekt ndaj atyre që agjerojnë, që mos luajnë me ndjenjat e agjëruesve, sepse kjo është një dëm edhe shumë më i madh nga ajo që nuk agjërojnë. Do me thënë, edhe nuk agjërojnë, edhe të provokojnë duke e prishur agjërimin publikisht, duke luet me ndjenjat e besimtarve, vërtet është një mëkat shumë i madhë. Andaj, nëse nuk mund të agjërojnë, ose nëse nuk agjërojnë, mos të jenë destruktiv ndaj atyre që agjërojnë. Edhe gjatë muajit të Ramazanit do të kisha apeluar që mos e kërkojnë bashkë në muajin e agjërimit të Ramadanit, në ditët e muajit të Ramazanit, të kërkojnë ndonjë fitim, duke i hapur lokalet, duke shtruar aty pije të ndalueshme, duke bërë mëkate, që do të ishte vërtet një mos kujdes ndaj atyre që agjëron, mos kujdes ndaj Islamit, mos kujdes ndaj Allahut fuqiplot. Unë uroj që muaj Ramazanit të kaloj në një ambient të këndshëm, në një ambient vëllazëror, në një ambient të ndihmës ndaj njëri tjetrit, në një ambient të lidhjes me Zotin, në një ambient të shtrirjes së dorës së pajtimit ndaj njëri tjetrit dhe në këtë mënyrë vërtet të kalojmë ditë të bekuara, ditë të lumtura dhe të pranuara tek Allahu fuqiplot. Edhe një herë në emër të muftinisë së bashkisë fetare islame të Gostivarit, shprehi urime të përzemërta të gjithë besimtarve, duke ju dëshiruar çaste të këndshme dhe momente të lumtura gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, me vetdije se pejgamberi ka thënë: "Men sama Ramadane imanen wa ihtisaben, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush agjeron muajin e Ramazanit me iman të paluhatshëm, me llogaritje se Allahu fuqiplot do t'i jep shpërblime të pakufishme, le të jetë i sigurt se Allahu xhelleshanuhu do t'ia falë të gjitha mëkatet që i ka bërë para muajit të Ramazanit të bekuar.
Inshallah, Allahu Gjeleshanu në këtë muaj të bekuar ne e falë të gjithë gabimet tona të cilat i kemi bo, dhe inshallah në udhëzon në rrugën e ti të drejt, duke shfrytzuar rastin që në këtë muaj të bekuar, pasi muaj Ramazanit është dhe muaj i pranimit të lutjeve tona, në shfrytzojmë rastin që në këtë natë, në prag të muaj të bekuar të Allah të Ramazanit, të lutemi Allahu Gjeleshanu që inshallah Allahu Gjeleshanu dhe mundësoj të gjithë të rive tanë, të cilët nuk kanë agjëruar Ramazanin, le të jetë ky vit ku ato do të fillojnë ta krijnë këtë farsë të Allahu Xhaleshanu. Mufti i nderuar, ju falenderojmë për kohën që ndajtët dhe që ishi misafir në emisionin tonë, duke lutur Allahu Xhaleshanu që të shpërblej me shpërblimet e tij të pakufishme në këtë dhe në botën tjetër dhe me shpresë se do të kemi sërish edhe në emisionet tjera. Edhe një herë ju falenderojmë. Faleminderit edhe ju. Të lëshkuas të ndëruar, bashkëbesiduas në emisionin Shkëndijat e Udhëzimit, ishte muftia i ndëruar, profesor Shakir Efendi Fitahu, muftiu i muftinisë së Gustivarit, të cilën në emrin tim dhe në emrin tuaj e falemndrojmë për këto këshilla dhe për këto fjalë të bukura dhe për këto porosi që na bëri në prag të muajit të bekuar të Ramazanit. Po ashtu të lëshkuas të ndëruar, ju falemndrojmë të gjithë juve kudo që na ndiqni për kohën tuaj që Gjua duke ju lutur Allahu Gjeleshanu që të shpërblej me shpërblimet e ti të pakufishme në këtë dhe në botën tjetër. Po ashtu shfrytëzojmë rastin që në këtë natë në prag të muajit të bekuar të Ramazanit të urojmë të gjithëve këtë misafir të nderuar muajin e faljes, muajin e mëshirës dhe muajin e shpëtimin nga zjarri i xhehenemit. Me shpresë se do të shihemi sërish në misionin e radhës, deri atëherë mirëmbeçi dhe ndahemi nga ju duke u përshëndetur me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e paqes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begati të Zotit qofshin mbi të gjithë ju.